Një turist gjerman ishte bllokuar në malin e Vunojt në Imar, por është shpëtuar nga policia pas 5 orëve kërkim. Ka qenë një banor i zonës që ka lajmëruar autoritetet rreth orës 22:20 minuta të mbrëmjes së 1 majit se një turist gjerman ishte bllokuar në malin e Vunojt për shkak të errësirës. Mësohet se turisti shkoi për të zbuluar terrene të reja në kërkim të aventurës. Fillimisht për shkak të errësirës, turisti humbi rrugën teksa më pas ka ndalur në një vend duke kërkuar ndihmë, pasi kuptoi se ishte bllokuar e nuk mund të dilte prej andej pa ndihmën e mjeteve të specializuara. Një prej banorëve të zonës e ka parë në distancë duke mos patur mundësi të jap ndihmë, por ka lajmëruar menjëherë policinë e rendit si dhe forcat gjarfikse. Në bazë të informacioneve, policia dhe forcat gjarfikse arritën që të shpëtojnë turistin vetëm pas 5 orëve kërkime, rreth orës 3 të mëngjesit të datës 2 maj. Turisti ishte në gjendje të mirë shëndetësore, teksa nuk ka psuar lëndime. Në operacionin e shpëtimit morën pjesë 6 punonjës të shërbimit të zjarfikses, si dhe 4 punonjës policie të komisariatit të Imarës.